Ministri i Kulturës, Rinis dhe Sportit Kujtim Gashi ka pritur në kabinetin e tij fitusit e çmimeve të dramës origjinale shqipe Katarina Josipi për vitin 2016. Çmimi i parë për dramë origjinale shqipe Katarina Josipi ju dorëzua autorit Agapolloni për dramën Hamleti im. Çmimi i dytë për dramën Bosh me rrudhat autores Ulpiana Maloku dhe çmimi i tretë i dorëzohet Brikena Sopit për dramën Ropatje.